në 8 vite, Edi Rama kaloi nga një rekord i zi në një rekord tjetër të zi. Edi Rama shkatroi, por me ato arritje të cilat me përpjekje të mëdha u realizuan në rrugën e pluralizmit dhe demokracisë. Ai e bëri Shqipërinë del në zezë të Ballkanit dhe të Evropës, vendin ku ligjin e bën krimi dhe droga, varfroi dhe mjeroi shqiptarët, i zbriti ata nga kombi në vend të parë për rrogat mesatare në rajon, në kombi në vend të fundit për rrogën mesatare në rajon. Shqipëria është sot vendi me çmimet më të larta në rajon. Por në disa nga shërbimet kryesore, shqiptarët, ju të dashur qytetarë Devollit dhe të mbarë Shqipërisë, paguani më shtrejt se të gjithë qytetarët e Evropës. Në Shqipëri paguhet më shtrejt se kudo tjetër shërbimi dhe kujdesi shtetësor, sepse ajo shpartallue, shërbimi publik është shpartallue në atë shkallë, sa që nuk përballon as çrekun e nevojave tuaja. Shqipëria në 8 vite njohu rritje shumë të dhimbshme çmimesh. Vetëm 3 muajt e fundit çmimet e ushqimeve bazë janë rritur 10-15%. Por mos harroni se kafshate e gojës në Shqipëri me mezatarizim kushton rreth 80%, më shumë se në vendet 83 herë më shumë se në vendet e Bashkimit Evropian. Pak llogaritur këtu rritjen e muajve të fundit. Përveç kësaj, naftën ju e merrni më shtrejt se çdo kom tjetër në Europë. E merrni baras me Zvicrën, rrogat e cilës janë më të lartat në Europë dhe ndër më të lartat në botë. Të gjitha këto, sepse tregu ka humbur çdo lloj logjike dhe rregulli, sepse tregu është dominuar nga kartelet e lidhura me qeverinë. Kohët e fundit, qeveria hoqi për fermerët 6% e TVSH-s. Në vend që të rimbursonte të rriste rimbursimin, ajo e hoqi këte me qëllimin më të zi për të hapur rrugën totalisht prodhimeve të Serbisë, prodhimeve të Shumadisë. Ky është një akt i papërgjegjshëm, që nuk e bën as kërkush tjetër, veç se një qeveri që ndjek agendë antikomtare, agendë me të cilën ajo kërkon të largoj masivisht shqiptarët nga Shqipëria. Në këto 8 vite, de facto vendi ushtruen protektorat të krimit. Por në qofë se qeveria është kjo që e njohim tashmë, në qofë se qeveria i mbylli dyrt e Bashkimit Evropian Shqipërisë në 8 vite, cili ishte roli dhe kontributi i opozitës? Mund të them se roli dhe kontributi i opozitës këto 8 vite me në krye penkryetarin ishte i mjerushëm. Opozita dhe Partia Demokratike nga viti 2013 gjersot kanë dështuar në çdo nismë që kanë marrë përveç ligjit dekriminalizimit. S'ja kanë dalë manë me asnjë nismë. Kanë dështuar me çdo protest që kanë nisur. Kanë dështuar në çdo gjë. Kanë dështuar në çdo premtim që kanë bërë. Por mbi të gjitha kanë dështuar themeloren. Kanë dështuar të garantojnë rotacionin e pushtetit. Me votë.